Deputeti Lulzim Basha tha se nuk do të lironte zyrën e tij më 5 janar, datë e cila është lëna fat nga Komisioni i Rithemelimit të Partisë Demokratike. Basha vazhdon të injorojë vullnetin e mbi 43.000 anëtarëve të Partisë Demokratike, teksa u shpreh se me 5 janar nuk do të ndodhë asgjë. Dua t'i them të gjithë demokratëve që asgjë nuk do të ndodh. Asgjë nuk do të ndodh. Do t'u them gjithë shqiptarëve që Partia Demokratike është e përgatitur për çdo situatë. Dhe ne nuk do të lejojmë trekëndshin e Bermudës, që në një vit që premton të jetë vendimtar për ndarje nga tranzicioni, ta zhvendos fushën e betejës nga shumica e shqiptarëve përballë regjimit Edi Ramës dhe patericave të tij, tek përplasja mes demokratëve për interesat e një personi vetëm. Sa herë pyetën nga gazetarët për zhvillimet e forta që kanë përfshirë Partinë Demokratike, Basha e humbte totalisht qetësinë dhe kontrollin. Kjo ndodhi edhe kur u pyet nga syri televizion për rezultatin e referendumit të 18 vjetorit që çoi në shkarkimin e tij. Ky nuk është fakt, kjo është një gënjeshtër dhe për fatin e keq të gënjeshtarëve, një gënjeshtër e filmuar dhe dokumentuar, e cila sot disponohet jo vetëm nga Partia Demokratike, por edhe nga institucionet ligjzbatuese. Një ditë pas takimit në Peshkopi, deputeti Basha konfirmoi rikthimin e kasetave të gatshme që montohen dhe shpërndahen në media. Ai shmangu përgjigjen direkte të pyetjes së syrit televizion se pse nuk u transmetua live takimi, dhe si zakonisht, shpërtheu në akuzën ndaj ish-kryeministrit Berisha. Takimi është transmetuar i plot, në kundërshtim me atë që pretendohet, dhe dëshmitar për këtë janë gjithë pjesëmarrësit në takim. Por për te i kësaj, unë e kuptoj që shqetësimi qëndron diku tjetër. Shqetësimi qëndron tek çmontimi i gënjeshtrave dhe shpifeve të hedhura në drejtimin tim, të leadershipit tim, të zgjedhur me votë plebishitare nga demokratët, dhe të gënjeshtrave të përditshme dhe gjuhës baltose që hidhet ndaj meje, ndaj bashkëpunëtorëve të mi, ndaj demokratëve, të cilët nuk ndajnë të njëjtin mendim me Zotin Berisha sa i takon flijimit dhe shkatërimit të Partisë Demokratike, kthimit të Partisë Demokratike në një celul anti-amerikane për ta mbrojtur atë nga non grata amerikane. Në një kohë që ideatorët e reformës në drejtësi dhe vetë drejtuesit e këtij sistemi po bëjnë deklarata alarmante për gjendjen e sistemit të drejtësisë, për Lulzim Bashën drejtësia po fillon të veprojë. Biles deklaroi se zyrtarët e drejtësisë së re do të kenë mbështetjen e tij personale.